Wow, qa është kjo pikë e zezore. Po ta mendosh mirë, gjithë jetës tonë jemi në pritje. Sa jemi të vegjël, mezi presim të fillojmë shkollën, ta ndjejmë veten të rritur. Pastaj kur fillojmë shkollën, mezi presim ta mbarojmë shkollën. E të fillojmë punën. Kur fillojmë punën, mezi presim të krijojmë familje. Kur i krijojmë familje, mezi presim të bëhemi prindër. Kur bëhemi prindër, mezi presim të na rriten fëmijët. Kur rriten fëmijët, mezi presim që të shikojmë ata me familjet e tyre. Kur rregullohen dhe fëmijët me familjet e tyre, mezi presim të bëhemi gjyshër. Mbasi jemi bërë dhe gjyshër, aty ndalojmë të pritjet e mëdhaja. Aty vetëm presim të jetojmë një ditë më shumë. Kjo është jeta jonë. Vetëm pritje, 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 pritje. Edhe unë jam duke pritur, kush do vi të ndjek videot e Zymbylet çdo ditë me humor. Tek Komedi Ngalar, kalofshi bukur!